është mënyra se si partitë politike kanë trajtuar votën që flasin, shitje vote, blerje vote, vjedhje vote, që kanë ulur besimin tek vota si institucion, dhe ju intereson vetë që qytetarët mos ta shohin votën si një instrument ose si një obligim qytetar. E kanë ushqyer edhe pak vetë partitë politike këtë perceptim që kanë qytetarët për votën? Patjetër që po, unë e mbështes fort këtë konstatim që ju bëni, sepse edhe ne jemi vëzhgues të cilët kemi vite që ndjekim procesin zgjedhor dhe natyrisht kemi parë. Ju e dini që ka komisioner të cilët janë të orientuar nga forcat politike që bllokojnë procesin zgjedhor dhe ka pasur komisioner që kanë ndërhyrë në proces dhe janë bërë përtej guximit, shumë guximshëm duke e deorientuar votën dhe duke e ndryshuar dhe duke mos e lexuar ashtu sikundër votuesit e japin, ëh? Dhe është zgjedhja reale e qytetarëve dhe votuesve shqiptar. Dhe duke dëgjuar dhe duke u ballafaquar qytetarët shqiptar me këtë lloj eksperiencë, që ndoshta nuk është masive, por që nuk është as pak normale sikur dhe një rast i vetëm tjetër, që ti merr guximin që të flasësh në emër qytetarëve dhe të ndryshosh zgjedhjen e qytetarëve dhe votuesve shqiptar, absolutisht që ti mos prit që të kesh një lloj dashamirësie edhe një lloj dëshire që qytetarët shqiptar të rrisin pjesëmarrjen e tyre në procesin zgjedhor, sepse natyrisht që ti ata intimidon, i presionon, duke thënë që un votoj, po vota ime shkon dëm, shkon kot, sepse janë ata të tjerët që ma menaxhojnë edhe ma çojnë ku duan ata. Kështu që absolutisht ky është një moment, pra thash, nuk është për të kërkuar llogari që pse qytetarët shqiptar nuk shkojnë të votojnë, por ama, meqense ne jemi një shtet i cili kemi një dëshirë shumë të madhe që t'i bashkohemi familjes së madhe europiane, atëherë edhe qasja e qytetarëve shqiptar duhet të jetë me këtë lloj qasje europiane, që të respektojnë institucionet dhe që të gjithë revoltën dhe mërzinë e tyre duhet ta fokusojnë dhe ta përqendrojnë tek vota e tyre. Dhe presioni më i madh që mund t'i bësh politikanëve të papërgjegjshëm është pikërisht mirë menaxhimi dhe mirë administrimi, duke e konsideruar institucionin e votës së shqiptarëve si një nga mjetet bazike të ushtrimit të drejtës të demokracisë edhe të kuptuar të demokracisë. Dhe jo vetëm që të jetë një obligim dhe një detyrim qytetar për të kuptuar që çfarë kontributi i parë i qytetarëve fillon pikërisht nga vota dhe dhënia e votës së tyre, por dha është shumë e rëndësishme që jo vetëm të jenë votues, por edhe të jenë mbrojtës të votës së tyre, ashtu si kundër ne e kemi theksuar më përpara, që qytetarët nuk e kanë detyrim vetëm votojnë, por edhe ta mbrojnë votën e tyre, me të gjitha këto mekanizmat që kanë aktorë shoqërisë civile, siç jemi ne që i përfshijmë qytetarët të thjeshtë të pavarur nga forcat politike, për të shkuar dhe për të vëzhguar procesin zgjedhor, duke qenë ata dëshmitar, okular të çdo veprimtarie dhe çdo lloj aksioni jo ligjor, për të minimizuar rastet e korrupsionit zgjedhor, të cilat e prekin realisht standardin e zgjedhjeve në Shqipëri, dhe pastaj ne lexojmë ato raporte të certifikuara që Shqipëria bën hapa përpara por gjithmonë kthehet mbrapsht. Kështu që janë qytetarët shqiptar që në procese zgjedhore janë ata dhe vetëm ata të cilët bëjnë të mundur se kush do të jetë fytyra e vërtet e qeverisjes, qoftë lokale apo qoftë qendrore.